با گنگونه با پر تو عشق رو با سی بول با هردم اهر تک بو ور گیتی کنگ تو را بودم سیلون دیپن پیانو دهیه پرانوه Çe kurta paşta da şurova Kangana pa portu kandova Sinye bulbaharda eğer ve tekru Var yedde kandı tırağıdın silun Tipen bir piyano dediye renve Profesor, ju kërkoj një asht. Kush? Linda e këngëtare muzikës Let. Ju ka kërkuar dhe 2-3 të tjera. Ja, ja, erdha. Juve nuk jeni këngëtar. Juve nuk jeni artist. Baleti është art. Art është elegancë. Apo jo, profesoresha? Profesoresha! Apo këtë ratë kërcyen me art me elegancë. Mirë, unë të pyes. Maestro, nuk lash vend pa kërkuar. Kompozitori është dukur pa lënë asnjë gjurmë.
Me një fjallë ka vendosur të në lërë në baltë. Në festivalin e kaluar, unë kisha shumë dëshirë të këndoja këngën tuaj. Mirë po dirigjentin ngulli këmbë dhe... Që them të drejtën... Më keni zënë shumë ngushtë, unë... Jam shumë i angazhuar me punë. Kam përshtypjen se jeni betuar të shkruar një këngë vetëm për gruan tuaj. Dhe kjo është vetëm përshtypja ime. Si, vetëm për Mirelle? Oh. Alo, Institut i Lartë i Arteve. Mos ndodhe një kafsh aty, shoku Pjetër. Si? Bitë në mirë. Jemi të lodhur se kemi uthuar gjatë. Ja gjatë, dini shkrimi këndimi juve? Por e që është e vërtet e këndodhe të belinu. Por thash mos e keni arruar që është par vjetë, kur erdha për të par gjari në shtarë. Jo, Gjagja, ashtu si shkemi neve respekt për thinja tuaja, edhe ju duhet keni më shumë respekt për tabelat që vendos shteti. Të paktën të më thoshe që në fillim që t'isha lidhur me një kompozitor tjetër? Ah, si kur 10% e artistëve të kishin pasionin tuaj. Maestro, dasëm. Shkreta unë, kam përshtypjen se përveç baletit asë qëre dhe rotu nuk ju e nësë. Përshkruj të bëjnje telefonat të shoqës në shkollën e mbrëmjes. Mami sa i mirë që ashtë. Unore ti? Mosu me rakoste e shumë për mua. A të po? A të mos e lërë të haje pëllore se i të mtojtë zëri. Mirella, të lutën mos bëj si fëmi. Pa jo më është lutur për t'i bërë një këngë. Pa në fundit unë kompozitor jam. Ashtu? Po këngën ti me pëse ke mbaruar akoma? Ule zëri. Lokali është plot me njerës. A të jetër që do t'a ullë zërin? Kam plotë tre muaj që kam dhërën, si tani një zotria jota, nuk ka hedhur asnjë notë në pentagram. Po unë nuk kam mbaruar akoma muzikën e baletit. Po për këngën e lindës ku do ta gjeje kohën? Po unë asaj si kam premtuar gjë. Në qofë se të shohë edhe njërë tjetër me lindën, dije se... Paguaj se po të vesë poshtë. Në vit të reportajit po intervistime dhe njërën nga këntarët e njërë atë muzikës sonë të lejtë. Në festivalin e fundit të këngës në radio televizion, ju ndërruat në qmenjë të parë. Dhe e telespektatorët janë të interesuar të dinë se në qëfar këngë të para që temi në koncerte në kubin të mëra. Të tem të drejtën nuk e kam të caktuar në besë qëfar këngë e të këndoj. Po, kënë të e fundit të kam bashkëmuar në kompozitorin e një më kritu Lura dhe në shpesej të në justifikon të arsimin e publikut. Një në sukses. Të bashkë të telespektatorë, ju në mëksu me përgatitit që përbërë në prakt koncertit kubin të mëra. Në pashë. Stop, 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 stop.
Cilin kërkoni? Shokun Pjetër kërkojmë, kompozitori. Ne kemi plot pëstitje kërkojmë. Është zhdukur palen asnjë gjurmë. Natën e mirë. Më fali, cili jeni juve? Neve jemi poetë. Jemi talentirisë, të thua. I kemi shkruar tekstin e këngës që do këndoje shoqja në koncertet e majit. E të mërshme. Ne po presim muzikën e kohës së dytë të vallës, ndërsa kompozitorët që nga shtukur për të kompozuar këngën e gruas ti. Një gjë e cilë mund të ndodhë vetëm pas vdekjes sime. Natën e mirë. Provat, anullohemi. Më jep një bluzë. Më jep një bluzë, më thash. Që pa bezë dhe ka që mi zonë, kësë mund të jetë kompozitor. Në shkuar vitit, në moshi e vyr, po kur lips, nuk kam gënyr. Sa njërë s'kam dirdur, sa shumë të nova, për njërë të punës, nuk ku marto po pëjo. Një pa këngëtarë, një pa aktor, valtarë dhe kompozitor. Kur nuk joha të t'il shkinim, ty është mashtrim, ty është mashtrim, ty është mashtrim. Më shkuan vitet, në moshi jam thyr, po kur lips, nuk kam gënyr. Sa dirë s'kam dirëmur, sa shumë punova, për njërë të punës, nuk ku marto po pajdo. Që pa besë dhe ka shmizor, kësë mund t'i jetë kompozitor. Kjo pa besi, kjo pa besi, me shumë mamas, me shumë mamas, për kohë këndim, për kohë në mamas. Kjo pa besi, kjo pa besi, me shumë mamas, me shumë mamas, o për muzikën. O, do t'a pras, t'a pras. A si kanë tërmejnë të pushoj. Në qëfë se e shini të asyshme, neve mund të shokërojmë në mbëm dhejnë. Më falem dhejnit. O, interesant, po nuk e kam ato asë njerë, emrin të anë shtyrë. Në është e vërtet. Dhe kjo ka ndodhur për disa divergenca që neve kemi pasur në ata të lidhës së shkrimtarëve dhe artistëve. Me lejoni të përfitoj nga rasti e të thjesht mendimin tuaj me lidhje me poezinë time të fundit. Lutem, mbajini pak kombrezë. Ja, ky është teksti i këngës të dashurës. Të njoha unë ty në frontin e prodhimit. Këngjet metal qeli dashuria jonë. Me hapin e të përparuarve ecim ne të dy, revolucionit tekniko-shkencor në hapi horizonte treja. Të dashuroj e dashur si ish dashuroj vetëna të punës, të respektoj e dashur si ish respektoj të nejt në autobus, të dashuroj e dashur të dashuroj. Si u du, profesoresha? Poezia ime, teksti këngës. A, pëse ki mua t'ju? Në fakët me mbaru. A, po unë i kësha të mbyllur aparatin e veshve, edhe njërë baka po ju lutëve. Nuk është nevoja. Nuk bëjmë poezi për të shullu në aftë. Muzikë të tjilë dhe verdi do të kishtë zili.
Maestro, i një kurios të shihni si kemi ndërtuar kohën e parë? Shumë. Dima, vajza gati. Zini vendet? Për vendet? Profesor Isha, urdhëroni. Muzikuar. Kompozitori është transferuar në Konispol. Kush ishte? Mademoiselle Linda. E burrë? Jo, qëne? E ftova për drek. Alo, alo, centralin e kino studios deshëm. Jo, vlajme. Nisi do t'i lartë i ardhëve, kini raga bimë. Po mbyllë e mërë të lutem, neve kërkojmë centralin e kino studios. Profesor, si jeni? Mirë. Ju kam si një libër me poezi. Lina, unë ua thash njerë, mi gjithë se fjalla këtu nuk është vetëm të kërë. Natyra e zërit tuaj, se them. Natyra e shtrirë e muzikës si me shumë e vështirëri. Po kjo është arsye që kam dëshirë të këndoj muzikën tuaj. Unë kam nevojë të thyej vetë vete. Besë unë e kam të pamonë. Profesor, unë nuk ju detyroj të shkruani pa tjetër një këngë për mua. Po një gjë u kërkoj me këmbgulje. Çfarë? Të paktën të më dëgjoni 5 minuta në piano. Shkoj në sallën e shfaqjeve, në këtë orë të tëra pianot janë zënë. Alo, Centrali Kino Studios. Më falni, mos ndodhi gjë kafsha ty kompozitor Pietri. Neve i kje kërkojmë jemi poet. I kemi shkuar një poezi që e kemi tituluar Të Dashuroj. Nuk e dim se çmendim keni ju si centraliste, por ne mendojmë se problemet dalin. Në epiqendër të poezis kemi vënë fshatrasim kooperativiste dhe rolin e saj për ndërtimin e familjes sonë të re. Nërsa në stofën e dytë kemi menduar trajtojmë... Alo? Alo? Centraliste në kino studio e grua e botës dhe aski e qanë kokën në fare për e curin e poezis shqipë.
Hajde prit pastaj filma me cilësit lartë nga kino studio. Një dita, profesor Pietri, në ku mund të gjej? Në s'ke me keni. Falim derit. Jo, Linda, ta thash njëherë. Nota e gjatë kërkon pa tjetër spostimin e diafragmës si një. Mirela? Unë për ju do të kompozoj vetëm pas vdekjes. Mirela prit, Mirela ndaj. Mirela! Mos i këtë lutën, të them dy fjallë. Mirela ime, më vole rëndë. Por të kam shkruar me mira këmë. Ah, unë e gjora, ah, unë e mara. Si se kuptova, pak më përpara. Kanë kanë për prune, kanë lozë njare, ndërsa për mua, s'jen kohë pare. Mirella ime, je më e mira, je jeta ime, mos vol marzira. Me lutem shtuku, s'ta duroj pot, sa do të plasësh e ketë kot. Se unë më shkuta, më nuk duroj, shko ku të duash, s'të dashuroj e jo. Mirela, prit! Jo, nuk taj! Je jeta i një men? Jo, nuk ta ban! Së këti punë, mos ti nga të rojmë, je kish kuptuar të bisedojmë. Jo! Mirela, të lutem dalë! Të gjithve maskën u aqori, kjo nga roja nën drejtori, deli djalë ky revizori. Si ju dukën poezitë mia? Fund të fundit, në qoftë se veprat tona nuk i pëlqeni ju, fshatrasia kooperativiste, ne poetët nuk e kemi kryer misionin tonë. Të them të drejtën, o byra zero, asnjë llaf kës të mora vesh. Ashtu? U atash keni fillim, pris një kotë, në hotel sonte vëndeska. Eq na moren qaf. Po që s'kushton dhe ty mërë vlat, ja lafdroj ato budalike ti kishe shkrujt. Si është e mundu, smuta u besoj. Mirela ime, pse të dyshoj. I ta ku të gjitha, i ku e shkoj. Shdo që mbaroj, shdo që Vanoj. Mi prava. Më duke të gëmës. Për sonë të marrë, që përën dhe të dhe dhe, në të dhe dhe. Profesoresha, maestro, ti që të më thoni diqka? Po, dhe që të thosha se përson të mbaruam. Të gjithë kanë njëkur dhe nuk është mirë që të rrim vetëm. Ju dini që mua nuk më pëlqen të ulësht të këthash të themeve. Njëri nga mjaftë, mësë e besit mirë. Abur, e tërë kjo histori është një budalëk. Ka që vjetë komëshi, nuk jo kemi të gjuar kur të grinde një njëri me tjetëri. Ndërsa bërë nga bim që ju aftash dhe ju. Mirela! Më fatë një.
më burë. Këta e pas kanë trashur keq punën. Sa vjetë keni që jeni martuar, maestro? Pse? I morave është gjitha mi të reguar në vajzit. 5 vjetë. Maso dhe shpero, kërë stan këtë bilimet ka? Cili stan? Martes. E dëshuron e artin? E adhuroj. Keni bërë një gabim të pafalshëm në jetë, maestro. Cilin? Që jeni martuar. E shihë një mu, në fund të pjellit në bush 55 vjetë dhe nuk jam mërtuar. Unë do të mërtuar ma ditë ku të dalim pensin. Shtu? Ose gruaja, ose arti. Kjo është një tezë filozofike e një orë. E pra, maestro, ju nga unë mos e pris një kohë në ty të valës. Pse? Sepse unë jam i mërtuar. E qysh në kjo moment do të merën vetë me komazimin e këngës për gruan time. Kjo gjë nuk mund të ndodhë kur, maestro. Në ratë të parë koncertet e majtë, pasaj familje. Maestro! Ua, po kjo hiku dhe papaguar parat. Kompozitor Pietri këtu. Jo, kompozitor Pietri ka i këndurës, ka më një kryuse. Faleminderit. Një tjetër. Mirupafsh. Braktisa primit për ishte ti. Në fillim e mua ishte ndrojtu. Slit të do të dy fjallë. Skuqa i zverde. Dhe kun propozoj dashurin iku në Gjirokastër. Që ati e ma dërgoj letrë. Atëra i bënde këngë të bukura për mua. E ju keni qëlluar që të dy pëtë alej, më i vajzë. Jo, se a i pandesë unë u bëra këngëtare dhe gjuar nga muzika e ti. A, Pietri ka shok të rallë. Emre e ti mos mazini më nëgoj. A i ka vdekur. E si i za unë për më ndjen tuaj. Noj, po të djelën tjetër si kur do të festoni 5 vjetone martesës. Haruat, po në keni ftuar edhe neve për darkë. Po si nuk do të festoni 5 vjetone martesës. Të gjithë do të mbidhen atë ditë. Vetë me një ndryshim. Darkë nuk do t'a bëjmë në shpinë tonë. Ato do t'a bëjmë në salën e gjyqit. La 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 la.
shërshme. Ju kërkon në Tirana në telefon. Alo, Pietri jam. Ju jeni Manestro. Si, si? Kush? Dukani jemi neve, poeti. Kemi disa ditë që ju kërkojmë Manestro. Poezinë e kini gatë. Poezinë? Tekstin e këngës dashuroj. Dëgjojeni Manestro. Këtë herë kemi qarë. Të dashuroj. Falë një minutë Manestro. Dëgjoha në stërvitje. Dëgjoha në qitje kooperativiste moj. Kur more një shanë dhe tabelën kjellove, tej për tej zëmërëntime për shkove, kooperativiste moj. Të dashuroj jashtë kohës e punës. Alo? Alo? Shukur në ki, të punë të në shumë për mundur, e i nuk në kësë në homo muzikën. Këtë punë në dam njëherë. Koncertet e majt fillojnë ditën e mërkurë edhe pikë. Po ju duhet të kuptoni, kompozitorin nuk ndodhet fare në Tiranë, e ka shkuar e Durrës. Nuk më intereson fare apo. Autobusin e keni, merrni grupin e baletit edhe nisuni për Durrës. Tregimi përpara këshillit artistik do të bëhet ditën e premtes së sëmbrit. Maestro, vizita ju e pa pritur po më hapit. Apo mos i kam ftuar gjithë ta shok të televizionit? E, jo, jo. Po ju nuk jeni kompozitor. Ju jeni... Maestro. Të lësh në balt një kolektiv të tërë në prakt koncertet të majtës? Të pakën të mjem një dorë. Vajzat djemë, ulluni. Nuk do të lëvizim që këtej pa marë muzikën e kohës të tretë. Po mirë atëre, pima një kafe këtu në hall, ha? Ju faleminderit. Lërë mikë pritjen të njohin mirë, në nëzive faqen morë faqen zirë. Në aftonve brëndra, në bëmve lafe, dua muzikën nuk dua më lafe, nuk dua më lafe. Me lulloj rrenash, edhit që prallësh, ne na djek mjekra ti që shetalësh, talësh me artin, nuk të mjetësor, s'kemër tjetër sa po të dohër. Këtu do t'ham, këtu do t'ham, këtu do t'vim, këtu do t'vim, një muaj rallas, këtu ku do t'prim. Që se muzikën, se po të presim, po marandalën, po të mjëtësim, një muaj rallas, këtu ku do t'prim. Do t'rim! Dokra, profka, pročka. Me lejoni t'ju pos të balë, maestro. Djem, vajza, bëhoni gati të tregoj maestro si e kemi rëtuar valsin. Maestro, kone pare kini parasysh. Qifti, më në fund, i ka shfaqur dashurin njëri tjetrit dhe tani ata kërcejnë të lumtur. Imaginoni vajzat me fustanet e bardha të nusërisë.
Se ngritur ka i shpejtë. Dhe si o gjerin ti? S'kam fjetur tërë natën. Asun. Sa është ora? 5:10. Po ti ku vete ka i shpejtë? Në Durrës. Nuk manë me u pilafi. Mirë, mirë, nisu. Nuk gjeqër. Mirë ashtë. Pjetër. Po që të të themë, Gjaksen? Dhe jokë të dhe jokë. Duhet i kërkosh të falun Mirelis. Unë? Po për që farë? Po ku të adi unë i zi ju? Keni ka që ho që ju? Po për që farë ka ndodhur dhe ju eshtë të mamë si peshtit. E vendosur të jetosh e vetë, ha? Kushta? Do të martohem përsëri. Shtu? Si po të thënë se po të vdisi unë do të rrije edhe, nuk do të martohesh e kur? Jam penduar. Shtu? Po mirë, kur pas ke vendosur të martohesh? 3 muaj pas gjyqit. I e vonë, shumë vonë. Unë do të martohem 3 ditë pas gjyqit. Ashtu? Po. Kurse unë pas 2 muajsh? Pas 2 ditësh. Pas 1 muaj. Pas 1 dite. Një orë më pas. Një orë për para gjyqit. E shikon pra? Ti pas ke qeni martuar dhe unë se pas kam ditur. E po shqyqyr që e kuptove më në fond. Kusa ti do ta kuptosh më mirë në salën e gjyqit. Në gjyq? Librin. Faleminderit, Fatmir. Ditën e mirë. Po, ti urdhëro brenda se nuk më ke shkelur asnjë në shtëpi. Të lutem, urdhëro. Befi po dini? Po dali. Mirati. Mirë të gjithë. Mirë. Urdhëro ulu. Urdhëro? Ja, një minutë, ju lutem. Fatmir,
Në dhomën nga ta ndodhe tim shoq. I thuaj se e kërkoj në telefon. Këtej, këtej, Fatmir. Zënësi i profesores Mirejtës, vazhdoj shkollë në mbrëmjes. Edhe që... Ju kërkoj në telefon. Alo, urdojnë. Jo me shoqje, jo, e keni gabim, jam tjetër Pjetëron. Pa dyshim. E lutëm. Urdra, Fatmir. Gëzuar. Gëzuar dhe të goftë mirë. A ju erdhën drut? Ditë në mirë. Linda, jo jeni? Pjetri, Pjetri jam. Ma njoj dhe zërin, ha? Dhe jo, e di pse të shesova? Ato këngën për të cilëm ne patëm biseduar bashku në mbarova më bërë. Hmm? Po mira dhe shumë bukur. Po të presë. Miru pash. Shoqja dhe duhet ta dini se nuk jam e shoqja. Jam i jati. Linda, po urdhroni, urdhroni. Urdhroni. Ministro, po përse u sol ashtu bashkëshortja juaj? Ajo nuk është bashkëshortja ime, është një komshie. Ndodhë një herë që edhe gruet të kthehet në komshie. Po, urdhroni, urdhroni. La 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 la
la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la. Maestro, si ti zovet. Të dashuroj. E provojmë njërë bashkë? Të zëvon për dhe gjoj për herë të parë. Mirella, Mirella. Më quaj Linda. Lila, Lila. Unë jam Mirella. Telegram nga Mirella, më duhet të nisën me një herë për në Tiranë. Sonte festojnë 5 vjetorin e martesës. Shuroba, këngën e pa për ty e shkroba. Si një bulvar dhe e dhe të ku, vargjet dhe këngën të rohodën si lun. Ti për një piano dhe dje pranve, e këngë të lezni për një. Me shkut të paska, përda shurova, dhe zemrën ti njime, ty ta durova. Me shkut të paska, përda shurova, dhe zemrën ti njime, ty ta durova. Jo, moj bebi, jo, moj bebi. Ti si rëshqita, u su me fjall. Tani as njëri, tjeti ku kja pa. Jo, moj bebi. Kam ti kon seno? Shtua moj grua, mos ko që bira. Nuk ndahen një hezi, për to marzira. Të rifur ishin, si ti dhe unë. A të kujtohe, sa herë zhune. Të rikur ishin, si ti dhe unë, a të kujtohet sa heru zunë. Se janë kohët tona, se në morë qysh, ka sotë zunë, në e kërë hëpë në qysh.
Shnua, moj krua, shnua, moj krua. A ti në qyq, do t'u din mëns, do kur din mëns, nuk ti hana qëns. Shnua, moj krua. O, kam fi për të do. A vazin tënd, prap do të mbash, më për do t'i pajtosh, a për do t'i ndash. Të këtë i fjallët, jetën zitojmë, shpe shpik në shtrojmë, të mos vajnojmë. Dilemë fjallë, jetën zitojmë, shpe shpik në shtrojmë, të mos vajnojmë. Një dak të ti, as kur s'ka vër, do të qëndime, më halë të. Pes vjetë më kruar, për kruha bitu, zdi se që hiti, kështu pa prihitu. Ja dhe kjo punë mbaroj. Hajde, ikim kruar. Qyqa, sa mera kam? Po që mera tjetër kemë? Po ta si janë këtër akoma nga gjyqi. A mon me grua se me hengra me këtë mera që të tua. Pa pëse me qpan dedi se do të mbajnë për darë një gjësë atë dhe neve do me vejnë mundimi kodën? A u edhe ti gjete konë për të talur. Hajde, grua dhe ikim se do në zemë brenda me preshtë duar. E zeza, sa mera kam. Po si kur ti ndaj gjyqi. Në vdiqe me këto meraqet të tua, më i grua më lidhë mendin, gjyqi nuk i nda njerëzit për buta lëleqet të tila. Hajde, ikim tani. Tjetër, qke, s'po më nje? Herë të tjera mi e hedhur me qafë. Po, të tjem hedhur. Mirelle nuk e gjeta në shkollë. Po mirë, shkojmë në shtëpi. Ma dërgo ka telegramin vetëm një ditë më përpara e bukuroshja ime. Telegram? Oh, zotrote po mi hiqër se ku s'di gjë, ha? Ha, si nuk e ditë kanë? Unë e heqë kokën, po të mos ma kesh bërë ti telegramin. Ha? Hajde, hajde vemi në shpi se do t'ja reguloj Samarin asaj bukuroshës time. Me një djale të lumë shënduart. Faleminderit. Po mirë, kur kemi ndërmend ta bëni sonte? Ha? Ajo... E bëmë në mëngjes. Si darkëm e bëtë në mëngjes? Cërën darkëm? Erdi. Na këtu. Dhe gjo, do t'i thua që mamaja është e... është e pamundur e ka dërguar telegrame nuk vjen dot. Të shikojmë se ç'do bëj ajo. Dgjoj të kiqe mamaj, ti do rish këtu kurse unë do vete të fshijem në dhomën tënde. Ua! Ua, ua! Po tërk të dark pas kemi ndërmën të bëni mërditësi. Po! Hë? Hë? Pale, pale! Kur të pyeta unë, me hiqesh e si kur zdinje se qishte darka. Ha? Dunim t'ju bërë një surprizë, mama. Maraft të pika, maraft. Kushe di sa të mjetë lodhur qupa për tërë këto gjëra që pas ka bërë? I kemi bërë bashkë. Ajo është. Shpejto. Shpit, vëzë, shpit. E dhe një këngë dhe në vjenë rrëdhën eve. Drejta një qëpa që ka shkuar shumë mirë. U, hajdi gjoni apo së të gjoni, maestrën? Zbënë si poshë në skepa, vëzë. Kojtove se nuk do të vinim, e? Atë karabushin tonë, se kemi, më njësë.
Mirë e keni, baba, banë mirë. Moj, po më ne e që kokën që telegramin e ka bërë musja. Se tishtë për atë tonin zdo t'i binë në dërmen për ne. A ideal që kërë martua vetëm për njërime në në borë, për nëse. E po të rinjë e mërë e borë. Po të rinjë e më gjëllë në e më i plakë, për nësë kam dhejë asë i henë për stanin tënë. Erdi. Erdi. Erdi, ju bëftë nëna, sa më ka marë mali më i nëse. Një tur t'ju lutëm. Po? Këta janë prindit e Ketrin, sa po kanë ardhur nga Valësia? Nja tjeta, nja tjeta, nja tjeta. Urena më kërëni, ju falënderit. Dhe më thonë që në keni të banë komtar? Jo, jo, kooperativist. Unë e pash ashtu në kuptimin figurativ, të qa. Nes! E duke e përfituar nga asti. Letë të thime dhe mendimin duaj në lidhje me disa poezit të mija. Të dashuroj. Ura? Është titulli poezis që i kemi shkuar shokut Pjetër. Ah. Hëna doli, djeli hyri, ty të qeshtë të nërim fytyri. Në fakët, duhet të jetë fytyra qaqa. Po ashtu nuk më qasë e rrimë, mama. Se po ta vimire e kam bazuar në rrimën A-A-B-B. Qeli molla, qeli ftoj, te në pyllë, po lela ngoj, të dashuroj. Langoj i thonë qilit këta. Si ju duke, Gjaja? Shumë e bukur. Faleminderit. Përderisa sa e përqen të abani komtarë, do më thonë që neve jemi në rregull. A shkruni shumë si këto? Plot, Gjaja. Po për fat të keq, asë njëra nuk ka parë dritë e botimit. Ashtu? E pse? I keni lexuar vëllimin Përalla për fëmi? S'para lexojmë Përalla. Ma i këshira të libru, për se bek. Ja, more. Në i diskutim krijuës, unë e ola poshtë librin se nuk dim të gjikundi i roli klasës putore apo i fatarsis kooperativiste. Atyre të lidhe shkrimtarve të erdhën të thata vetet e mija dhe kja hena i më shikojnë në sytë keqë. Pa më vinë ka keqë. O po kote kanë. Sa doj që do të mbegojmë, një ditë talenti do të dalë mbi ujë. Del. Ju falënderit. Mua do të më falni se shoku Pjetro vënua shumë. Për duhet të largohem. Kemi lënë hotelin vetë. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë, Gjaja. Ua, ua, ua. Për ti, për ku e ti s'pilosur kështu? Unë nisa për në shfaqe për erdhën prindit e Pjetrit. Ashtu? Ajo e ka kuptua, fajin e saj dhe duket e pëndua. Interesant, e ka menduar, dhe këtë gofi për falje pas ka shtruar. Po që është kështu, nuk mundem të kuptoj, prindrit e mi, du balën ku shiftoj. Të poshtërsi, kërkon ka kalere, i pëton e i, dhe duke treti që. Po pa, pëntim, dhe nënën ku shiftoj, i shokëtu, syve su besoj. Kjo ta, volin, mirejna qdo të thoj, kërkon pajtim, por ti e ke të kohë. Unë s'jam, fëmi,
që nisem për gjykatë, dhe nga gjykata të vi për darkë. Na qonë në gjyqë dhe na qëndis dhe kovin, dhe për martesë feston ke 5 vjetorin. Për 5 vjetorin nuk të toj njeri, të njohën ty dhe darkë shtove ti. E ke të kotë këtë radhë t'i dështove, për e gabim, prindri ti mundove. Atë që pas, e pas dhe nuk të tur, ma te sa jon të na do marri pun. Me këtë gosti, zdo gjë do përfundoj. Divorc, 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 ja ti përfoj. Sot nuk duhet ta marrim vesh të vërtetën. Sesa, unë sesa. I kemi lënë vetëm. Kot, ju nuk mund të si dot. Kompozitorit ka shtëpin shumë larg. Ah, mami sa më vrasin. Shkoj me autobus. Djem të dhe vajzat le të vinë këmbë. E po mirë. Menuse. Po, që janë tërë këto pjata me bi? Ne një grush njerës jemi. Gëzuar, mirë se ju gjetëm. A mirë se erdhi. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar të keqen mamaja, gëzuar. Gëzuar, nëse. Ma po ku është para është dëgjuar në njëherë? Qifti feston 5 vjetorin e martesës e njëra më zhullur në Vlorë e tjetrin të ropoj. E, moj gëshkë, ja lullur a frënesh që ta mbushin mendjen se na duen më shumë se që duen njëri tjetër. Pjetër, Mirela. Shna shi forni kështu? A nuk nga keni ftuar vetë për darkë? Ne? Për darkë? O, për darkë. Ma di 6 muaj para. Po kjo pike zjes. Ma po këtu zbije e darkë gjithmundit. A, gjithmundit. Filuar. Po këta e pas kënë filuar. Hajde pas me. Nisu këse, no. Ja kushe pas kompleksur gjithë të lëmsh. Mirela. Po ty? Kusë allatë të drejtën të prejkë është këshu kruan e botës? Maestro, kam 20 vjetë që punoj së bashku me ju, dhe asë njerë nuk ju kam bërë komplimenta. Kostumi si ju shkon shumë. Sa më të duke nisi një dhëndër i vërdet. Ju falemderit, profesoresh. Maestro. Maestro. Ju lutem. Vendose një pak të orën këtu. Gjoni se si rejë zemra ime, si zog i trembur. Urdro? Zog, zog. A, zog, zog. Me me qimre premjera kemi dhënë së bashku për para publikut, dhe asë një nuk kam tjerë këto emocione. Kosumi ju e
Ai dëndris, maestro. Profesore Shamos, e di se shkin ndërme të më thoni. Për një durim, edhe 5 muaj. Që janë 5 muaj? Ne kemi ndrydhur ndjenjat tona të sinqerta për 22 vjet me radhë. Le të rrezikojmë edhe 5 muaj. Do ta mbani fjalën e dhënë. Vetëm vdekje mund të ndajë njëri tjetrin. Më tha? Vdekja, vdekja. Sa e lumtur që jam. Atë ditë që do lëndëm të mirë në baletit, do vite mamaja juaj dhe do kërkoj dorë. Urdhra? Dorën, dorën. Mami. Ej, shok, kemi një orë që kemi arru la prak. Ku? La prak, la prak. Ua, po ne pandejmë se është autobusi kino studio. Ai gëzuar. Gëzuar. Viva, viva. E tu shesh patuar dhe nuk e gëzuar dhe halën plogar se ka heru. Me shoke krushira, me këmë e dolira dhe sopërës se tas pas ke bledur. Maestro, i lutëm për në falni për vonesën. Vim drejte nga sala e shfaqës. Një suksesi pa parë, maestro. Këta lule ju të kojnë juve. Ju falenderit. Edhe profetesën ju falenderojmë shumë, maestro. Profetesën? Po. Mos vojnë ka vend, po ne keq kuptim. Një ftesë. Asë një këtë këpëtimi. O urdojnë e rëtë. Qekësime. Po, urdojnë, urdojnë, urdojnë. Hajde, urdojnë. Hajde, urdojnë. Hajde, urdojnë. Urdojnë. Vetëm se Trojeza nuk të mërë të tërve. Tani i kodën të duar dhe dalë në veranë. Sonë dhe natë është të bukur. Më lejoni që të ngrej këtë dolli për lumturinë e çiftit. Edhe njërë të veçantë për Pietrin, i cili ka dhe një kontribut të shmuar për artin muzikor në përgjithësi dhe baletin e veçanti. Si që dhjetë nga të gjithë, pa artin e baletit, jetë e njerëzimit nuk do të kishtë asë një kuptim. Gëzuar! Gëzuar! A, gëzuar! Gëzuar! Edhe pismuaj! Në emër të gjithëve, kërkoj që Pietri dhe Mirella të këndojmë kënë në rejtë të dashurojë. Mos me vëri me kokën në njanën, edhe keqë asë një herë mos me ndonë. Ti mëne virtytet që kam, në më do të lutëm dy gjallë. Se më vëri me kokën në njanë, kur më flet drejt në sy më shiko. Shëqyria ka normat e saja, o pranoj, o mos dashuro. O si skujti dhe lot, mos begati, kur një vajzë më kërrit. E bërë shëndet, buzën ti mos e kapshohë. Nga i nati, ori tuaj dhe ti i rëngjes. Unë si shoqe atë, shumë e dua. Gjelozia jo të ty, jo nuk të kava. Kam shumë shoho që të tila, që i dua. Por as njëra se zë vëndin ka. Mos më vëri me kokën në njanën,
edhe keq, asnjëherë mos mendoj. Ti mirë, vitrin këtë që kam, më më do të lutëm dë gjohë, pse më vëri me kokën në njane, kur më fletë drejt në sy më shikoj. Shëgjëria ka normat e saja, o pranoj, o mos dëshuro. Mos u skushti dhe lot, mos begati, kur një bajs më në rrit. E përë shëndes, buzën ti mos e kapsho, nga i nati, por e tu e dhe ti një më gjët. Unë si shoqe atë, shumë e dua, gjelozia jo të ty, jo nuk e kapa. Kanë shumë shohë që të tila, që i dua, por asjela se zëvën dita. Mos u zgushti dhe lot, mos bëj gati, kur një vajzë unë në rrug e për shëndes. Suzën më se kapshojo, gajnati, se bashkë me ty do t'i them mirë më gjithë.